Përplasja mes Sali Berishës dhe Lulzim Bashës pritet të dalë jashtë kontrollit. Në kuvendin e partisë që pritet të mbledh në 11 dhjetor, Sali Berisha do të shpall veten kryetar të Partisë Demokratike, por rrjedhoi nga ajo ditë Berisha nuk do ta njohë Lulzim Bashën si kryetar. Në këto rrethana ditët e fundit Sali Berisha i ka kërkuar Bashës që t'i lirojë foltore Selin e PD-s në datë 12 dhjetor, një ditë pas mbledhjes së kuvendit. Sipas burimeve Berisha ja ka përcjell Bashës këtë mesazh me anë të krahut të tij të krimit Agron Kuliçaj, i skeduar nga amerikanët për lidhje me krimin dhe trafiqe. Ndërsa është akuzuar për zhdukje njerëzish me porosit të Berishës, Lulzim Basha ka refuzuar në mënyrë kategorike për të braktisur Selin e Partisë Demokratike, por dy ditët e fundit Sali Berisha po tregon se paralajmërimin për Bashën e ka seriozisht. Dy ditët e fundit disa grupe me njerëz të krimit dhe ish drejtor të korruptuar në kohën e qeverisë Berisha janë afruar dhe kanë nisur të rrethojnë Selin e Partisë Demokratike. Ka informacione se Sali Berisha mund të organizojë një sulm për të marrë Selin e PD-s me dhunë, pra përmes një puçi. Grupi i Lulzim Bashës mësohet se ka informuar organet e policisë, prokurorinë, ambasadat dhe shërbimin informativ. Struktura të posaçme policore po qëndrojnë në gatishmëri për të ndërhyrë në çdo moment. SBA i di Sali Berishës jo vetëm vjedhjet e krimet, por edhe sa herë flet me vete. Në çdo foltore plaku digital non grata deklaron se ndaj tij dhe familjes së tij nuk ka asnjë dosje apo hetim për korrupsion apo përfshirje në marrëdhëniet e qeverisë me bizneset që kanë operuar me licenca e fonde publike, por vajza e tij është zhytur dhe në pastrim milionash me mikun familjar serbo-boshnjak Damir Fazliç, të cilin Saliu e bëri antar të Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Si kujtesë për Saliun, pamfleti por i publikon një dosje krimi ekonomik financiar të quajtur dosja Fazliç, ku vajza e tij Argita Berisha është e përfshirë dhe hetuar si konsulente juridike e serbo-boshnjaku Damir Fazliç dhe pronare toke, që i ka shitur atij 15 hektar në Porto Romano. Në dosje përveç Damir Fazliçit janë hetuar edhe Argita Berisha e Flutura Kola si ortake të studios ligjore Maltezi & Kola, që ka firmosur akt themelimet, kontrata shitblerjesh dhe transaksione bankare të 6 firmave që Damir Fazliç hapi në Shqipëri në vitet 2005-2008. Po kështu Argita Berisha është hetuar për pastrim parash lidhur me shitjen e 15 hektar tok në Porto Romano, me të cilën fitoi 1.2 milion euro vetëm nga transaksioni blerje me 10 euro metri katror. Gjatë pushtetit të babait kryeministër shitur 18 euro metri katror te miku serbo-boshnjak Damir Fazliç, ndërsa Damir Fazliç brenda ditës si me magji gjeti blerësin pakistanez Zafar Ansar, i cili donte të ndërtonte park industrial mbi atë tokë në Porto Romano, por u tërhoq mbasi Argita i kërkoi 3 milion euro që t'i siguronte leje ndërtimore e mjedisore te babait kryeministër. Një skenar tjetër mafioz duhet se është menduar të zbatohet nga klani kryeministror për të fshehur gjurmët e krimeve me pronat private e shtetërore bërë në bregdetin Vlorë Saram dhe krejt qarkun e Vlorës nga Mifoli, Delvina, Ksamili, Butrinti e deri në Konispol. Më 1 dhjetor, kadastra e Shqipërisë ka njoftuar se me procedurë të përshpejtuar do bëjë rikonstruksionin e plotë të godinës së kadastrës Vlorë nëpërmjet një tenderi në datën 13 dhjetor të këtij viti me fond limit 1 milion euro. Të nxitur nga kjo ndryrje 6 mujore në kadastrën e Vlorës, prej të cilës do të transferohen dosjet e regjistrave të hipotekimeve dhe legalizimeve, prokuroria dhe SPAK-i kanë kërkuar kryeministrit Rama, drejtorit Artan Lame dhe ministrit Ulsi Manja si eprori kadastrës, që të mbikëqyrin jo vetëm transferimin e dosjeve, por edhe mjedisin ku ato do vendosen e mbahen në ruajtje. Kjo kërkesë e dy institucioneve të drejtësisë lidhet me faktin se kadastra e Vlorës prej një muaji është në proces hetimi dhe ka informacione dhe indicie të plota se rikonstruksioni i godinës së zyrave të saj është skenari paramenduar për të dëmtuar ose zhdukur dosjet e provave të regjistruara me dokumente false. Burime nga prokuroria e Vlorës tham për pamfleti se Shishi ka vënë në dieni të një skenari të tillë të mundshëm për të zhdukur dhe gjymtuar provat e krimeve pronësore në Vlorë, nëpërmjet alibisë se gjoja dosjet kanë humbur apo janë dëmtuar gjatë transferimit apo magazinimit. Gjersa nuk po e ndalon SPAK-u, drejtori i Keshit Ergys Verdho nuk po i ndalon qokat dhe çudirat me tenderët që po bën dhe gjatë 6 muajve si drejtues në këtë kompani shtetërore, ku po zbaton përvojën e hajdutërive të bëra në drejtorinë e rrugëve. Sajesa e radhës është tenderi 65 milion lek për mirëmbajtjen e ashensorëve të Spitalit Rajonal të Shkodrës, ku nuk ka asnjë lidhje administrative, kontraktuale dhe financiare me këtë spital me krejt shëndetësinë. Fillimisht menduam se agjencia e prokurimit ka publikuar gabim emrin e institucionit, por është e saktë që Kesh ka bërë këtë tender me urdhër prokurimit të drejtorit Ergys Verdho, i cili ka shpallur dhe fituesin. Tenderi dhe financimi i bërë nga Kesh për ashensorët e një spitali krijon indicie të plot shkresore se me verdhushkat e shtetit, drejtori Ergys Verdho ka bërë çok të paligjshme që në rastin konkret duhet hetuar si vjedhje. Nuk bëhet fjalë për bandë kriminale, por për një bandë çakesh qyteti të veshur me pushtet lokale, cila u vendos gjoba qytetarëve lart e poshtë në emër të OSHE-s dhe Kesh, dy drejtorive simbol të korrupsionit në Shqipëri. Banda çakejve të Burrelit ka në krye një farerion Gjestila, një militant partiak anonim,
Nëpër dokumentet shtetërore dhe dosjet e vjedhjeve, emri Erjon Gjestilës del në denoncime të shumta të qytetarëve për bakshish, zvarritje dhe sorollatje kur Gjestila ishte tek hipoteka në Burel. Në vitin 2017, Edi Rama e largoi Erjon Gjestilën nga hipoteka për korrupsion. Megjithatë, Gjestila nuk ju nda partisë dhe me kalimin e viteve nisi të rehabilitohej, siç ndodh në provinca zakonisht me ajdutët e vegjël. Në vitin 2020, me afrimin edhe të zgjedhjeve parlamentare, nisi të shfaqej pas xhaketave të drejtuesve të PS-s në MAP dhe zyrtarëve lokal. Ai arriti të ngjitej sërish këtë herë jo tek hipotekat që i kishte kthyer në çorb, por tek OSHE. Në krye të degës së OSHE-s, Erjon Gjestila krijoi një band gjobvënësish duke prerë gjoba ku të munden dhe si të munden. Në këto kushte disa qytetarë kanë vendosur të zgjidhin pa drejtësi në rrugë individuale, duke i dhënë mesazhin e parë kaqolit Erjon Gjestila. Disa ditë më parë Gjestila është rrahur në publik me shpulla dhe grushte. Sipas burimeve, ngjarja është mbajtur e fshehtë për të mos prishur reputacionin e bandës së zagarëve të OSHE-s. Ndërkohë që Gledis Nano po flet për reformim dhe pastrim të policisë së shtetit nga punonjës dhe drejtues të lidhur me grupe e aktivitete kriminale, edhe duke dekonspiruar aksione e nxjerr koleg në Kurthe, njëri prej këtyre monstrave është emëruar shef komisariati në Berat. Bëhet fjalë për Ardrit Hasanbega me origjinë nga fshati Toçit e Pelenës, i cili në muajin nëntor 2008, kur ka qenë oficer krimesh në Sarand, ka torturuar barbarisht në qelinë para burgimit të komisariatit 17 dhe 18 vjeçarët Olton Varfi dhe Aristid Glucaj. Të akuzuar si trafikant klandestin është drejt Greqis. Pas këti rastit rënd, më 12 nëntor 2008 reagoi avokati i popullit Ermir Dobjani, prokuroria Ina Rama dhe drejtori policisë Ahmet Prenci e përjashtoi përjetësisht nga policia e shtetit dhe me urdhër të SHÇB-s se arrestoi, ku qëndroi 40 ditë në paraburgim me akuzën tortura të paraburgosur ishet miturish në izolim. Oficeri Ardrit Hasanbega nuk i arrestoi dy të rinjt pse po bënin kalim me migrantësh në kufi, por sepse ata i ishin futur në këtë biznes që ai e komandonte vetë në zonën Konispol Qafbot, bashkë me tre kushërinj nga Tepelena, të cilët ishin sekser dhe transportues të paprekshëm nga policia e Sarandës. Në vitet 2009-2013, që ishte jashtë policisë së shtetit, ish agenti i krimeve Ardrit Hasanbega, la trafikun e klandestinëve dhe u bë pjesë e trafikut të drogës nga Lazarati në Greqi e nga Vlora në Itali. Si përfaqësues i grupit e Elton Çiços nga Tepelena, vrarë më 1 maj 2016 në Tiranë. Ose drejtori Gledis Nano nuk e di që ky drejtues është përjashtuar nga policia qysh në muajin nëntor 2008, kur u burgos, ose ja kanë zhdukur dosje në vitin 2013 kur e rikthye në polici. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të çojë përndjekje penale 67 anëtarë të grupeve të numërimit në zgjedhjet e 25 prillit. Kreu i KQZ-s Ilirian Celibashi thotë se në 200 votimi janë identifikuar 20 raste të votimeve të shumëfishta. Në total janë 67 anëtarë të grupeve të numërimit, emrat e të cilëve do të referohen në organin e prokurorisë. Të gjitha shkeljet që i kemi vlerësuar si shkelje penale kanë bënë me diferenca në fletet e votimit apo në rezultatin e votimit për kandidatin jo për partin. Ne si jemi në kushte as për të hetuar dhe verifikuar për këta antar, që janë apo jo përgjegjës për këtë parregullsi. Do i takoj organit të prokurorisë për të parë nëse janë të katër antarët e grupit përgjegjës apo vetëm njëri prej tyre. Janë 20 raste kur kemi parë votim të shumëfisht, thot Celibashi. Erjon Braçës nuk i del e keqja për prefektin. Pas debatit që shkaktoi në publik shfaqja prefekti dhe Qazim Ulleti, që u lexua në Teatrin Kombëtar, Braçe ka reaguar sërish sot. Në rrjetet sociale ai thotë se fashizmi nuk është opinion, as teatr dhe as komedi, ndërsa publikon dokumentin e firmosur nga Mulleti, i cili ka bashkëpunuar me fashistët dhe nazistët për ekzekutimet e antifashistëve. Fashizmi nuk është opinion, as teatr, as komedi. Fashizmi është krim. Urdhëroni, kur pushkatoheshin antifashist në Tiranë dhe prefekti kishte nderin, të raportonte kështu: "Puthini dorën tani", shkruan Braçe. Saga e naftëtarëve të Ballshit vazhdon. Ata kanë dalë sërish sot në protest pavarësisht motit të keq dhe kërcënojnë se do të hynë përsëri në grevurie nëse situata nuk zgjidhet. Dalja e sotme në protest lidhet me publikimin e një dokumenti që fakton shitjen e rafinerisë së Ballshit. Naftëtarët kërkojnë daljen e punimeve për demontimin e rafinerisë deri në marrjen e pagave të prapambetura. Ata i bëjnë thirrje qeverisë të ndryhë në këtë situatë ose do përshkallëzojnë qendrimin, por nga qeveria fatkeqësisht askush nuk e ka mendjen tek ata. Ignorim total në kufijtë e skandalit. Trupat e pajet të 45 personave që humbën jetën në aksidentin tragjik në Bullgari mbërritën sot në aeroportin e Shkupit në Maqedoninë e Veriut. Krahas funksionarëve të lartë shtetëror të vendit ishin të pranishëm edhe zyrtarë të lartë të Shqipërisë dhe Kosovës. Nga Shqipëria, kryetaria e kuvendit Lindita Nikola dhe ministri i Brendshëm Bled Çuçi. Nga Kosova, presidentja Vjosa Osmani dhe ministrja e ekonomisë Rozeta Hajdari. Trupat e pajet pritet të përcillen në banesën e fundit nga familjarët në Maqedoninë e Veriut. Më herët prokuroria bullgare ka dalë në përfundimin se për tragjedinë e 23 nëntorit, ku humbën jetën 45 persona në autobusin e kompanisë Besa Trans, nuk ka patur shpërthim që të ketë ndezur zjarrin, por është shkaktuar nga përplasja me bordurën anësore të autostradës dhe shkëndijat e fërkimit kanë shkaktuar zjarrin.
Një lajm që ka tronditur së fundmi mediat ka qenë pikërisht ikja e papritur e drejtorit të Top Media zoti Ben Blushi. Asnjë nga punonjësit nuk e kanë uatur këtë ikje pasi ky ka qenë një vendim i prerë i zonjës Vjollca Hoxha. Sipas burimeve të brendshme, zoti Blushi nuk ka dhënë asnjë kontribut në realizimin e superproduksionit Big Brother VIP, madje e ka parë si një rival që ka zbehur produksionin e krijuar prej tij për puthen. Burimet e fundit thonë se ky format do të zhduket nga transmetimi i Top Channel, ku autore nuk do të jetë më Olsa Muhameti, por dikush tjetër do ta sjellë të riformatuar. Trashëgimtarët e familjes Hoxha do të marrin vendime të rëndësishme në reformimin e Top Channel. Një tjetër emision që mendohet të ndryshojë është pikërisht edhe emisioni i pasdites në ndrejtimin e Bjeta Sulos. Flitet që ky format do të jetë në transmetim, por jo më në ndrejtimin e Bjeta Sulos. Nuk dihen ende emrat konkret se kush do ta zëvendësojë. Me sa duket, qefmbejtjet e hershme me Alban Dudushin ende nuk janë shuar. 16 vite në krye të Gjermanisë dhe pas një dyshim edhe në krye të Evropës, gruaja më e fuqishme e kontinentit të vjetër. Angela Merkel i jep lamtumirën udhëheqjes si kancelare e Gjermanisë me një ceremoni të dedikuar. Në ceremoninë e lamtumirës, ajo foli për tre krizat që shoqëruan leadershipin e saj: atë të sistemit bankar në vitin 2008, krizën e emigracionit në vitin 2016 dhe atë të pandemisë aktuale. Një nga porositë politikanes demokristiane ishte që pasuesit ta shohim botën edhe me sytë tjetrit dhe të marrim perspektivën e tjetrit, edhe nëse ajo është jo komode. Ndër të tjera, Merkel komplimentoi gjermanët për kulturën e debatit, për të cilën i kanë zili shumë vende të tjera të botës, duke uruar pasardhësin Olaf Scholz. Merkel kishte një porosi të fundit: unë jam e bindur se ne mund të vijojmë ta formësojmë të ardhmen tonë nëse nuk i hyjmë punës me negativitet, me smir, me pesimizëm. Por siç e kam thënë edhe gjetk para 3 vjetësh, me gaz në zemër, unë kështu kam vepruar gjithmonë. Është ky gaz në zemër që u uroi të gjithëve dhe në kuptimin figurativ edhe vendit tonë, përfundoi Merkel. Ati i shenjtë Papa Francesku është duke zhvilluar një vizit në Kipro, por i është rrezikuar jeta. Pak para se të niste liturgjia hyjnore, një person nga turma e njerëzve që kishin dalë për ta pritur Papën në Kipro, ka tentuar të kalojë gardhin rrethues dhe të sulmojë me thik atin e shenjtë, por fatmirësisht është ndaluar në kohë nga autoritetet e sigurisë. Si pasojë e këtij incidenti, një grup ortodoksësh kanë kërkuar largimin e Papës nga Kipro. Studimet paraprake për variantin e ri Omikron të koronavirusit tregojnë se mutacioni i ri ka një shkallë thuajse 3 herë më të lartë të reinfektimit. Sipas shkencëtarëve, përhapja e shpejtë e Omikron është edhe për shkak se prek kryesisht njerëzit që e kanë marrë koronavirusin më herët. Epidemiologët e Afrikës së Jugut thonë se ndryshe nga varianti Beta dhe Delta, Omikron tregon potencial të rëndësishëm për shmangjen e imunitetit natyror pas një infeksioni të mëparshëm. Nga rezultatet paraprake, rreziku i reinfeksionit të Omikron u vlerësua të jetë të paktën 2.4 herë më i lartë. Aktori i Hollywoodit Alec Baldwin ka mohuar përgjegjësinë për të shtonat fatale me armë zjarri gjatë xhirimeve të një filmi në muajin tetor. Mendoj se dikush është përgjegjës për atë që ka ndodhur dhe nuk mund ta them se kush është. Mirë po e di që nuk jam unë, ka thënë Baldwin gjatë një interviste për transmetuesin amerikan ABC më 2 dhjetor. Këto kanë qenë komentet e tij të para për të shtonat e 21 tetorit gjatë xhirimeve të filmit Ras në New Mexico. Sipas tij është e domosdoshme që hetuesit të kuptojnë se kush e ka vënë plumbin në armë. Gjatë intervistës ai ka thënë se nuk e beson se do të akuzohet penalisht për këtë rast.